Kryqi Kuq Gjirokastër në bashkëpunim me nxënësit e shkollës së mesme Siri Shaplo në kuadër të lëndës shërbimi komunitar ditën e sotme janë dalur në parkun e Virojit për të organizuar një aktivitet masiv higjenizues, ku vullnetarë të rinj të Kryqit të Kuq së bashku me nxënësit kërkojnë të sensibilizojnë komunitetin për të mbajtur sa më pastër mjedisin si dhe për të kujdesur për të. Atëherë vullnetarët e Kryqit të Kuq në bashkëpunim me nxënësit e gjimnazit Siri Shaplo në kuadër të lëndës shërbimit komunitar janë mbledhur sot në këtë aktivitet për të sensibilizuar njerëzit për të mbajtur sa më pastër ambientin. Ditën e sotme jemi mbledhur në kuadër të një aktiviteti masiv higjenizues në shkolla jonë Siri Shaplo në bashkëpunim me Kryqin e Kuq. Nuk është aktiviteti i parë që organizojmë, kemi organizuar dhe aktivitetet e tjera për të sensibilizuar qytetin e Gjirokastrit për të mbrojtur mjedisin dhe për të qenë human për aktivitetet e tjera që organizon Kryqi i Kuq. Kryqi Kuq Gjirokastër ka ndërmarrë një sër aktivitetesh me tematika të caktuara, si dhe do të vazhdojë nëpërmjet bashkëpunimeve me nxënësit e shkollave të ndryshme për të qenë sa më pranë komunitetit që ka nevojë.